Në fshatin Belorta mungon rriti i kanalizimeve të ujrave të Zeza. E vetmja zgjidhje për banorët për shkarkimin e këtyre ujrave është nëpërmjet gropave septike dhe derdhjes së tyre në lumin e fshatit. Përveç ndotjes së ambientit, erës së keqe që përhapin, ato janë kthyer dhe në rrezik për shëndetin e banorëve. Se smundja më e madhe nga ato vijnë. Prandaj kujdes në ato, ajo është domethënë pastërtia e fshatit. Edhe kur është pastërtia, është e shëndeti njerëzit. Po kanalizimet janë, të tërë pësat i këshuas. Po kanalizime s'kemi. Ku i shkarkoni ujrat e Zeza? Po i shpenzirim në rrugë, si që nxerim të era. Po se janë problem që nxerim në rrugë? Ja, janë problem. Ku ta mbash? Ku ta mbash me shumë? Gropa septike, nuk keni? Po është me grope madhe është. Nja 5 me 5. Po jo një vit, 2 vit të mbushet. Në lidhje me këtë shqetësim, kryeplaku Nexhi Zyberi thotë se vetëm në një pjesë të fshatit është rrjeti i kanalizimeve, ndërsa nga institucionet përkatëse u është komunikuar se brenda kësaj vere ky shqetësim do të marrë zgjidhje. 60% e fshatit nuk u ka ujra të Zeza. Kjo ana e asfaltit i vjetër nuk u ka. Po si veprojnë, si e zgjidhin problemin? Problemin shumica i kanë nxjerrë në lumë. I kanë nxjerrë. Shumica i kanë nxjerrë në lumë. Po çfarë shqetësime sjellin këto? Po shqetësime si sjellin, shqetësime sjellin ato se ndoti ambienti. Shqetësime ndoti ambienti. Kanë për shëndetin e bile kemi edhe një tubo këtu të këtyre ujrave të Zeza, duhet të hequr se është mund në mes të fshatit, duhet të hequr. Të kalojnë ku do të shpihen këta. Edhe këta e kam ngritur këtë problem, më thanë se këtë bar duhet të marrën çështje zgjidhje të tëra. Në fshatin Belorta jetojnë rreth 1500 banorë, të cilëve u duhet të përballen çdo ditë me këtë situatë.